Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salli ve sellem ala şerefil enbiya ve'l murselin nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve ba'd. Allahu nefalen drej prej ti falë dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk e takon adhurimi askujt me drejt për vetë Allahu dhe se Muhamedi është rob i dërguar i tij. Paqja dhe mëshira Allahu qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. Me lenë Allahut do flasmi për shenjën e tretë nga shenjat e mëdha ditës kiametit, që është dalja e Yaxhuxhve edhe Mejxhuxhve. Ne folëm për Dixhallin, folëm për zbritjen e Isa alayhis salam. Sot me lenë Allahut do flasim për daljen e Yaxhuxhve edhe Mejxhuxhve. Dhe kjo është shenja e tretë e madhe që paraqet, që tregon që ndodhja e kiametit është shumë afër me lenë e Allahut azza wa jall. Hadithi i cili aludon që ata do të dalin është hadithi i Udhaife ibn Usaid al-Ghafari radiallahu anhu, i cili thotë që ishim duke ndetur kur erdhi pejgamberi Allahut azza wa jall dhe na tha çfarë po bëni. I tham ja rasulullah, po përkujtonim. E ju tha pejgamberi Allahut, çfarë po përkujtonit? Tha ja rasulullah, përkujtonim ditën e kiametit. Pejgamberi Allahut tha, nuk do ndodhet dita e kiametit derisa nuk paraqiten 10 shenja. Një ndër ato që e ceki pejgamberi Allahut ishte dalja e Yaxhuxhve edhe e Mejxhuxhve. Për sa i përket origjinës së tyre, do thotë origjina së këtyre dy emrave, ka mos pajtim mes dietarëve. Disa thonë që emrat e tyre Yaxhuxh dhe Mejxhuxh janë emra të huaj, nuk janë emra arab. Për këtë arsye është problem që të përfitohet diçka nga emrat e tyre. Disa thonë që emrat e tyre e kanë bazën arabe dhe emrat e tyre kanë kuptim. Prandaj ka edhe në këtë aspekt mos pajtim mes dietarëve për sa i përket origjinës morfologjike të këtyre dy emrave. Disa thonë që fjala Yaxhuxh dhe Mejxhuxh vjen nga fjala e Xhixhun Nar, që do thot flakrim i zjart, shkaku do thot i ashpërsisë së tyre dhe shkaku i numrit të madh që janë ata. Disa të tjerë thonë që fjala Yaxhuxh dhe Mejxhuxh vjen nga fjala Aj, që do thot përzierje dhe që do thot vap e madhe. Disa të tjerë thonë që vjen nga fjala Aj, që është armik i shpejt. Disa thonë do thot që vjen nga fjala Ajaj, që është do thot krip, uj me krip shumë. Do thot uj, mirë po në te ka shumë krip. Disa thonë që vjen nga fjala Maj, që do thot që regullim. Nësi i meri shikon gjitha këto kepër me posit, gjitha ato i përputhën cilësive do thot të Yaxhuxhve dhe Mejxhuxhve, edhe janë përshtashme për atë që do të flasim me lenë Allah, do thot përse i përket cilësive dhe pamjes e tyre. Përse i përket esencës atyre, ka poshtu mos pajtim mes djetarve në lidhje me prejardhin e tyre, se prej ku e kam prejardhin ata. Djetarë thonë që këta dy emra janë emra të dy fiseve të cilat janë fise barbare, janë dy umetet mëdha edhe janë gabit e Ademit. Do thotë që Yaxhuxh dhe Mejxhuxh nuk janë krijesa tjera, po janë gabit e Ademit, janë pasardhësit e Ademit alayhis salam, dhe thuhet që janë pasardhësit e gjallit të Nuhit me emrin Jafith. Ne dimë gjithë që Nuhi ka pas tri gjem, njëri e ka pas emrin Sam, tjetri Ham dhe njëri prej tyre e ka pas Jafith. E prej Samit thuhet që pasardhësit e tij janë arabët, prej Hamit janë afrikanët, kurse prej Jafith janë romakët. E këtu i përfshin dietar thonë që Yaxhuxh dhe Mejxhuxh janë pjesë e tyre, do thotë pjesë e Jafithit, familja do thotë e tij, e cila ka dhënë do thotë mavon. Ajo e cila aludon do thotë që ata janë prej bijve të Ademit, është hadithi i pejgamberit Allahut azza wa jall, ku e transmeton Ebu Said el-Khudri, ku pejgamberi Allahut azza wa jall thotë që Allahu azza wa jall ka për me thonë o Adem, e Ademi ka për me thonë lebejk, o saadejk, o lkhajru fjedejk, o Zotu në me krasi i përgjigjem ftesës tanë dhe urdhit tanë, dhe e tëra, ose tëra mirësia është në duart e tua. E i thotë Allahu azza wa jall Ademit, i thotë Allahu të urdhëron të nxjerrësh një grup nga pasardhësit e tu për zjarr. E i thot Ademi alayhis salam, o Zot, sa janë ata? Allahu azza wa jall i thot, prej 1999 në xhenem. Do thot prej 1000 pasardhësve bitve të Ademit 999 në xhenem, kurse një do të jetë në xhenet. Atko fëmia do thinjet, ajo e cila është shtatzane do ta hedh barrën e saj, edhe ke për mi pa njerëzit që janë të dehur, mirë po realitet ata nuk janë të dehur, mirë po ndodhia e kiametit do t'i bëjë ata sikur se janë të dehur. Thot dhe dëshkimi i Allahut është shumë i rënd. E sahabët e pyetën, i thonë ja rasulullah, kush do të jetë ai një? Pasi që 999 që kanë xhenem, kush është ai një? Sepse interesonte ta dinë shkaku që kanë ata.
Se normalisht kur thuhet të 1000 në xhenem, edhe një vetëm se në xhenet, atëra është frikë e madhe. E drill do thotë zemrën e besimtarit. E i tha pejgamberi Allahu, tha gëzoni, tha për si harriqin, sepse ata 999 do të jenë prej Jexhuxhve edhe Mexhuxhve. Kjo është argument ose kjo është argument që aludon që Jexhuxht edhe Mexhuxht janë nga biti i Ademit. Është një mendim që e cek do thotë Imam Nevju, thotë që Jexhuxht edhe Mexhuxht janë përzirje spermës së Ademit me tokën. Do thotë që sperma ka dalë prej Ademit alayhiselam, edhe është përzi me tokën, edhe kështu do thotë është bë një lloj krijese, e ata do thotë ata njihen me emrin Jexhuxht edhe Mexhuxht. Do thotë që sperma e tij, ose më mi themi do që këto janë të krijuar prej spermës së Ademit, do thotë pa non. Ti e sperma e përzime me tokë, mirë po realisht do thotë edhe Miketiri, thotë që kjo fjalë është shumë e çuditshme. Thotë shkon nuk ka kurrë fare argumenti dhe do thotë nuk ka kurrë fare bazën fenë Allahu Azza wa Jall. Prandaj nuk mire do thotë si argument asesi, dajo se që është më saktë është atë bit e Ademit dhe janë nga pasardhësit e Jafitit, birit të Nuhit. Përsa i përket cilësive të atyre, cilësive trupore, pamjes fizike, Jexhuxht edhe Mexhuxht, thuhet që i përngjasojnë mongolve, do thotë që në rasë e verdhë, sikur se mongol do thotë që i shopin e sot me syjtë të vogli, ftyrën e kanë do thotë të rrash, e kanë trumullakët, edhe me shumë mish. Kështu ka orë do thotë në përshkrimin e tyre, flokët e tyre i kanë të zeza, në tep ka pak si të kuqe, edhe ata dalin do thot janë shumë shpejt, dalin do thot me shpejtësi të madhe, dalin do thot nga çdo vend, nga çdo kodër. Kjo është e cila ka ardhur do thot për sa i përket do tyre. Po ashtu janë të fortë, siç e cekam hadithin kur folëm hadithin e më parshëm kur folëm për Isa alayhiselam, ku Allahu subhanehu ve teala i shpalli Isa alayhiselam që do të dalin tash disa robërit e mi, mos dale ose nuk ka mundësi askush të dalë me dy duar edhe ata ti luftoj. Do thot që ata janë shumë të fortë. Kjo është thot ajo e cila ka ardhur që njihet hadithet e pejgamberit të Allahut subhanehu ve teala. Kurse ajo që ka ardhur dhe thuhet që ata janë të gjatë sikurse pema ars, e cila është 36 metra, dhe ata janë të gjatë 4 pashë dhe 4 pashë do thot të gjerë ose 2 pashë të gjatë dhe 2 pashë do thot të gjerë, dhe se veshja vesht i kanë të gjata sa njëri vesht do thot u mjafton me ushtri, e tjetri do thot për mimbulu ata për me flet. Këto janë do thot gjitha janë argumente dopta dhe nuk ka bazë për sa i përket ajo që ka për Jexhuxht edhe Mexhuxht. Ajo që dihet është e vërtet që janë të fortë. Ajo që dihet do thot është pamjen, e kanë pamjen do thot sikurse mogol, sikurse turkit do thot turk, qëllimi është ata do thot të cilët janë pamjen e mongolëve. Dhe ajo që di do thot si që seka që pamjet e tyre ose ftyra e tyre është në rumullat me shumë mish dhe flokët e tyre janë nxeza në të kuqe. Kjo është do thot aja e cila do thot e kanë cek do thot dietort. Kurse tjetra e cila ka si që cekin me këthirit që janë shumë gjatë dhe janë disa janë shkurt, disa pamje tjera, i me këthiri sot për këto, asë njënën do thot nuk ka argument. Ku gjenden ata? Ajo e cila ka do thot në suratul kef, aludon do thot që ata janë me një vend pas një prite, pas një pende të madhe, cila është e madhe dhe është do thot e trash, që e ka ndërtu Dhulkarneni, me qëllim që ata ti pengoje që mos dali dhe mos i dëmtoj njërësit. Dhulkarneni e ka morë, ka ndërtu këtë pende, ka ndërtu me hekër dhe ka ndërtu me bakër, mes dy maleve me qëllim që dëmi tyre dhe fesadi tyre mos të shpërndahet në për tokë, sepse ka pas fise që janë anku prej tyre që ata po i dëmtojnë këtë. Jexhuxht edhe Mexhuxht do thot janë fise barbare, e kështu që kur Dhulkarneni shkon të këta, atëherë do thot ankon Dhulkarneni e merë dhe e ndërton një pen të madhe me qëllim që ata mos depërtojnë dhe mos dalin prej aty vendi me lena Allahut azza wa jall. Ku gjendet kjo pend, ku gjendet kjo prit, normalisht që djetarët e kanë dhënë mendime të tyre, mirë po nuk ka argument kuran dhe sunet. Ajo e cila aludon do thot është jeshtë që Dhulkarneni e kanë ndërtu këtë dhe ata nuk kanë mundësit që dalin deri sa Allah që jope le për me dalë. Ata mundohen vazhdimësi, mundohen që ta thejnat, mundohen që ta prishinat, mundohen që dalin prej aty, mirë po nuk kanë mundësi. Deri sa Allah nuk jope leje, e Allah kur jope leje, aja shenjë e paraqitjes së ditës së Kiametit. Prandaj janë mundu disa ka e kanë cek që kjo pendë është diku ka tokat e Turkmenistanit, do thotë Armenia, Azerbejxhani. Disa kanë thonë që kjo gjendet diku ka malet e Kaukazit, sepse në gjuhën arabe njihet një emër me mali Kaf në vend të Dagestan dhe thuhet që atë janë dy fiset që njëri njihet me emrin Akuk e tjetri Makuk.
e thonë që këto dy emra i kanë marrë pastaj i kanë arabizu dhe e kanë marrë emrin Yajuj dhe Majuj. Mirë po gjitha këto normalisht që nuk ka argument, nuk dihet. Askush nuk mund që thot prerazi që ata gjenden këtu dhe këtu, edhe pse disa janë mundu kanë thonë që ata gjenden tek muri kineze, disa kanë thonë në Rusi, disa kanë thonë do thot aqe si që se kanë Dagestan, po do thot nuk dihet se ku janë ata dhe ku gjendet ajo pendë, një zot e di. Disa thonë, po mirë, tash ne kemi mundësi se kemi mjetet informacionit, kemi satelitet, ka mundësi që shumë të le gjenden ata. Mirë po deri më sot ende nuk i ka gjetur. Allahu Zotë do thot nuk ka mundësu askuj që ta gjenje, do thot atë vend. Ajo që propozohet që thuaj që është më afërta, ata janë do thot prej fiseve ruse, qëllimi është do thot diku ka jugu i Kinës, do thot tatar, mogol. At, prej aty e kanë do thot bazën, ndoshta andej ka mundësi mund gjenda e prit. Allah e di më së miri, ajo neve nuk ka shumë me rëndësi, pasi që Allah nuk e ka thënë Kur'an dhe Sunet, do thot që nuk ka shumë me rëndësi, do thot kjo çështje. Çështja neve që na intereson është çështja e tyre, do thot që ata ekzistojnë dhe kush janë ata. Numri i tyre është shumë dhe vetëm se Allah e di do thot se sa është numri i tyre. Nuk dihet sakt, mirë po e që di do thot është që ata janë shumë. Dhe e kemi cek edhe kur folëm për Isën alayhis salam, ku Allah Zotë i shpallë Isës, që tash do dalin robërit e mi, nuk ka njeri me dy duar që mund t'i luftoj ata, strehoj robërit e mi në malin tur, e atëra Allah do t'i liroje Yajuj edhe Majuj, e ata do dalin nga çdo kodër, nga çdo vend. Dhe ata të parë që do t'hecin prej tyre, do t'ndalen tek një lumit Tiberian, edhe do t'apin ujin krejtësisht, do thot pin ujë shumë, edhe kur do dalin do ta pinë aty derisa kur të vinë ata që janë pas tyre, do thotë ata në fund kanë për me thonë që ne e pam këtu do ujë, do thotë ishte ka pas ujë, mirë po tash nuk kanë këtë vend, do thotë që numri i tyre është shumë i madh, aludon do thotë që janë shumë në numër, edhe në fund do thotë që e cek, do thotë mbyqen e tyre, kur do të mbyten ata siç ka në hadith që kur do dalin muslimant, kur ta shohin tokën nuk do të gjejnë asnjë pëllëm vend zbrast nga kufoma dhe kërmat e tyre, do thot aq shumë ka shumë gjenoze sa do thot toka do të mbushet krejt me trupat e tyre. E gjitha kjo aludon që numri i tyre do thot është shumë i madh. Përse i përket fesatit e tyre, unë e ceka që ata janë barbar, do thot janë njerëzit që bëjnë qërgullia do thot në tokë. Prandaj edhe Allahu Zotë kur e ceka rasin e Dhulkarnejnit, Dhulkarnejni ka qenë mbret, është mbret do thot prej mbretërve musliman. Aje dhe Sulejmani e kanë sundu tokën prej mbretërve musliman, kurse prej jo musliman Nemrudi dhe Buhtanasar. Këta katër janë ata që e kanë sundu, do thot e kanë sundu tër botën. Në këtë rast, Dhulkarnejni është ka qenë, do thot një mbret, ka qenë musliman, dhe kjo është ma sakta është që ka qenë mbret, nuk ka qenë pejgamberi Allahut. E Allah Zotë thot, për te thot, thumma e të bea sebebe, thot do thot që ajë pastaj e mori rrugën pasi që hecin disa vende nëpër tokë, thot pastaj Dhulkarnejni e mori rrugtimin e tij që të shkojë do thot në mes lindjes edhe në mes perëndimit deri thot hatta idha bera gabeni sadin, deri sa arrite në mes dy maleve në mes dy maleve thot wajada min dunihi ma qom la yakadun yafqahuna qawla, e gjetën një popull që ata nuk kuptonin asnjë gjuhë. E ata çfarë i thanë Dhulkarnejnit? Ata e kishin një ankesë, e kishin një ankesë, i thanë që i kemi disa që po na bëjnë zullum, po në bëjmë padresi, e ne duhet pa qëtër ata që t'i largojmë se dëmi të rimat. E Dhulkarnejni atëre i thot, mi thot, une do t'a ndërtoj atë, ata i premtojnë Dhulkarnejni që do t'i japim shpërblim. Thot Dhulkarnejni, thot, unë atë që e shpresoj e shumë e madhe se sa shpërblimi juaj, thot, une për juve dëshiroj që ju thjesht të mëndimoni që une t'a ndërtoj atë prit, atë pen. Edhe ata është edhe veprojnë, edhe kështu që do thot fillojnë që të marin, t'a ndërtojnë atë pen, edhe kërkoj do thot Dhulkarnejni që t'ju sjellin që t'i selin ati bloqe prej hekuri edhe filloj që ta ndërtoj atë penë dhe thot blok pas bloki. Deri sa do thot kur e arriti që ta rafshoje dy anët e thepisurat të maleve, atër ju tha atyre fryeni do thot hekurit, i fryin do thot ata fort, deri sa hekurit që skuqet sikur se me qenë zjarë. Pastaj Dhulkarnejni e mori dhe ju i hedhi asoj bakër, me qëllim që e të forcohet fort edhe penda që të aqe fort që nuk ka mundësi që ata të dalin asesi do të thot prej aty.
Kështu e ndërtoi pendën, do thot Dhulkarneni, do prej hekurit, pastaj pasi që u skuq do u bosi zgjat, do thot ajo u ndërtu, i hedhi do thot mbi të bakër që ajo të forcohet, edhe mos të ketë do thot mundësi që ata farë që të lëvizin prej aty. Prandaj thot Allah Zot xhel femastau e njedharuhu wa mastatahu lehu naqbe. Thot Allahu ata thot nuk kanë mundësi që ta kapërcejnë pendën dhe as që munden që ata të hapin vrim në të. Ka le hadha rahmetum mir rabbi, thot kjo është mëshirë nga Zoti im, fe idha gja e wa'du rabbi gjalehu deke wa kane wa'du rabbi haka. Kur të vjene premtimi Zotit, penda do të rafshot dhe premtimi Zotit nuk ka mundësi që të thujhet. Wa te rekna badahum jo me idhin jemu gjofi bat, që ata atë dite do të vërshojnë njërin mbi qetrin. Do thot kur do dani një gjusht edhe me gjusht, do qëtë numri tëre shumë i malë që do të vërshojnë, do thot njëri mbi qetrin. Unë e ceka që Dhulkarneni është mbret i mirë, i devotshëm, edhe nuk është pejgamber i Allahut Azza wa Jalla. E ka marrë emrin pejgamber, e ka marrë emrin Dhulkarneni, ose kjo më mi them është pseudonimi i tij, shkaku i një do thot i një kapele që i ka pas me dy brira prej i ka pos, do thot, kapel me dy brira. Shoku se Dhulkarnein, do thot, personi cili është me dy brira. E ka pos një kapel, e cila do thot, i ka pos dy brira për këtë arsye, thuhet që ka marrë këtë pseudonim Dhulkarnein. Disa thonë, e ka marrë këtë emën shkaku që ai e ka rrit lindjen dhe perëndimin, do thot, deri sa që do thot, lind briri i shejtanit edhe perëndon brini i shejtanit. Prandaj do thotë e ka marr këtë emër. Sidoqoftë, disa nga dietar kanë thonë që Dhulkarneni është Aleksandri i Madh, i cili njihet do thotë gjuhën arabisë Iskender ose Iskender, do thotë Iskenderia që e ka emrin në Egjipt është Aleksandria. Do thotë thuhet që Dhulkarneni është Aleksandri i Madh. Mirë po, do thotë ulemat e mohojnë gjë të tillë, sepse Aleksandri i Madh nuk ka qenë musliman. Kurse Dhulkarneni do thotë ka qenë musliman. Mirë po, ka mundësi për me gjithë nga për libra që disa kanë mendu që Aleksandri i Madh është Dhulkarneni, mirë po kjo nuk është e vërtet dhe se do thotë Aleksandri i Madh ka qenë jo besimtar, kurse Dhulkarneni ka qenë besimtar. Ajo që mund që të përfitohet nga kjo që e ka bo Dhulkarneni është që lejohet për me marrë burgje shkaku i ndëshkimit dhe shkaku i edukimit të njerëzve. Se kjo ka qenë një lloj burgu për ta. Do thotë kjo është një lloj ndëshkimi se ata që mos dalin për shkak fesatit të tyre. E thon dietar do thotë që kjo është argument që lejohet që njeriu që ndërtoi burgje për ata të cilët bojnë fesat, edhe bëjnë çorodira dhe janë dëmshëm për shoqërinë. Edhe ata do thotë do të miren që të futen apo burgje edhe kështu, ata do thotë do të ndëshkohen dhe do të edukohen. Si do dalin ata? Dalja e tyre unë si çesë ata do të mundohen do thotë që të arrijnë që të bëjnë ndonjë çart apo pent apo tajo prit, do të mundohen do thotë për çdo ditë, mirë po nuk do të arrijnë. Edhe çdo herë kur arrijnë që ta bëjnë ndonjë të çart, ajo do të kthehet prapë me lenë Allahut ashtu siç ka qenë. Ka në hadithin e pejgamberit Allahut që e cek Zejnë binti Gjash, thotë që hyri pejgamberi Allahut asu xhel ishte i friksuar, edhe tha la ilaha illallah wailu lil arabi min sharri qad iktarab, tha mirë për arabët prej sherrit i cili po afrohet, tha sot tha është hapur një shtresë nga prita e xhuxhve dhe me xhuxhve dhe e bëri me dorë pejgamberin një rrët do thot me tregu se sa është bërë ajo prit. Do thot që ata mundohen vazhdimësi që ta qajnë atë, ta thujen atë. Mirë po do thot e rali shdo herë kur mundohen që ta bëjnë një gjithë të tilë, ajo me lena lot prap të nesër më në kthejt, ashtu si që ka qenë, edhe kthejnë prap vazhdojnë, deri sa kur hapa do thot një brim, sa që ata shohin që ka dol vrima dhe po shijet djelit dhe rezet e djelit, thënë, dojnojmë për nesër, nesër kur kthejmë do e vazhdojmë. Kur kthejmë nesër, prap Allah Zot Gjell do thot e ka kthyn gjendjen e mëparshme që ka qenë deri sa në fund, që të ndodhe para se të dalin njëri prej tyre i cili është prisi tyre ka për me thonë, lene kështu që nesër inshallah do të kthejmë. E kjo fjalë do të bëjë shkak që nesër kur do të vijnë ta gjejnë ashtu të hapur, edhe pastaj do thot do të fillojnë që ta hapin krejt edhe do çembet siç e thiket Allah fi dha ja wa du rabbi ja'alehu dakka, kur do të vijë premtimi Allahut atëre ajo do të çembet edhe do të thyhet. Thot pejgamberi Allahut azza wa jall që je xhusht edhe me xhusht, thot për çdo ditë gërmojnë pritën e tyre derisa ata gati janë që ta shohin do thot dritën e diellit, thot ai i cili është kryesori i tyre, ai i cili është udhëheqësi i tyre, kthehuni e vazhdojnë punën nesër. Edhe kur kthehen ata të nesërmen do thot prap është çështja është kthy njëjtë sikur se ka qenë derisa kur të vije koha e tyre
Dhe kur Allahu dëshiron që t'i liroj ata, kur fillojnë ata që ta thejnë atë prit, atëherë do thotë kur ta shohin që vrima është hap, ai kryesori i tyre ka për me thonë lene se nesër inshallah ne do të kthehemi. E kjo në dasht Allahu, kjo do thotë duke ja dedikuar dëshirës së Allahut, kjo do të bije shkak me bereqetin e kësaj fjale që ata do thotë që të kthehen. E thonë dietar se prej ku e kanë ditë këtë fjalë inshallah. Prej ku e kanë marrë ata, sepse ata do thotë ose kanë pas dijeni për këtë fjalë, sepse këtë fjalë do thotë e thënë besimtarët. Thotë ose do thotë kanë pas dije ose Allahu subhanehu ve teala ka frymzuar ata që ta thonë këtë fjalë edhe pse nuk kanë pas dije për këtë fjalë ose ka qenë traditën e tyre, mirë po do thotë nuk kanë pas ndonjë kuptim, nuk e kanë ditë se çfarë do të thotë. E në këtë rast thotë ata e thonë fjalën inshallah edhe kur kthehen të nesërmen, ajo vetëm se ka mbet ashtu, nuk e ka mbulu Allahu subhanehu ve teala, edhe kështu do thotë do dalin jashtë asaj pende, do ta pinë ujin e njerëzve dhe njerëzit do të hikin prej tyre dhe do të mbrohen nëpër kalaja dhe nëpër shtëpitë e tyre. Kur do dalin ata, fesadi i tyre do të qesh shumë i madh. Unë e ceka se do ta pinë ujin, do t'i prishin kullosat, do t'i prishin do thotë vendet edhe tokat, derisa musliman do të hikin dhe do të mbrohen dhe do strehon nëpër vende më të sigurta ku do të qenë. Unë e ceka që Isa dhe ata që janë me ta nga besimtarët do strehon në malin Tur, ashtu siç e mësoi Allahu subhanehu ve teala Isa alayhis salam. E në këto raste kur do fillojnë që dalin ata numri i tyre i madh, muslimanët hikin gjithë, edhe me vete do t'i marrin edhe kafshët e tyre. Do thotë çdo sen, thjesht sepse e kanë ditë që është një fitnë shumë e madhe. Dhe e përshkruan do thotë pejgamberi Allahu Azza wa Jall këtë ndodhi të tyre dhe e cek. Dhe thotë që do të lirohen një gjusht edhe me gjusht edhe do dalin jashtë e atëre do ta marrin do thotë krejt tokën, do thotë do ta mbulojnë tokën. Derisa muslimanët do strehohen nëpër kala dhe nëpër qytete të ndryshme, nëpër vende të ndryshme. Me veti do t'i marrin baktitë të tyre. Ata kur do dalin do ta pinë ujin e tokës, derisa kur të kalojnë do thot afër një lumi, ata që kanë qenë part, pasi që e pinë, kur do të vinë qertë kanë për me thonë se ne këtu kemi pa marrë që ka pas do thot ujë. E musliman do të hikin, do të shkojnë, do të largohen e njëri prej tyre prej Jexhuxhëve dhe Mexhuxhëve, pasi ta shohet do thot që toka është zbraz prej njerëzve ka për me thonë tash hikën krejt. Na mbetën vetëm se banorët e qijve. E do ta marrë atë shigjetën e tij, atë armën e tij, do ta ngrejë ka qielli me qëllim që ti gjuajë banorët e qijve, banorët e qiellit. E kështu që Allahu Subhanehu ve Teala u dërgon një fitnë, një sprov, ai gjuan me te. Ajo kur kthehet e gjakosur, duke menduar që kështu i kanë mbyt edhe ata që janë në qiell, e kështu thonë që ne e kryjm punën tonë. E në këtë rast, do thotë në këtë moment Allahu Subhanehu ve Teala do t'ju dërgojë atyre krimba në qafat e tyre që do t'i pickojnë ata si krimbat e karkalecave që i shfaqen në qaf, edhe kështu të gjithë do të vdesin për një herë sikur se me pasqen do të thotë një trup, dhe vdekja e tyre do të qetë pa zë, në heshtje do të vdesin gjithë dhe do të bijen gjithë. E muslimant kam për me thonë kush është ai nga mesi jonë që do të afilojë vetën e vetë që dalë dhe të shikoj se si është gjendja, sepse ata e kanë di se çdo njëri që del vdekje, s'ka pos mundësi që t'hike prej tyre. E del njëri prej e sakrifikon vetën, del do thotë dhe kur del e shef që gjithë ato janë të mbytur, edhe thotë o musliman, thotë përgëzoni, thotë që Allah Zotë Gjell i pas ka shfarros, i pas ka mbyt do thotë armikun ton, e ata dalin nga pallatet dhe nga ato kalat që kanë qenë, edhe kur dalin jashtë i marrin me vete do thotë edhe baktitë e tyre. E baktitë e tyre atë ditë do të kullosin edhe atë shumë do të hajnë mish, derisa për të cilën do të falëndërojnë ashtu si nuk kanë falëndëruar asnjëherë për kullotat që i kanë ngrënë, sepse ka do thotë për me hunger ka shumë. E kështu që do thotë do të qetë shkatrimi i tyre. E me shkatrimin e tyre, si që cejka une, kur do të mbushet toka me kufomat e tyre dhe me kërmat e tyre, atëri Isa a.s. do t'i lutet Allah të zhugjer që t'i largoje prej aty. Allah zhugjer i dërgon disa shpen në format të qafëve të devave, ato do t'i marin ato dhe do t'i hedhin në det, pastaj Allah e zbret një shi i fort i cili nuk ka mundësi që ta pengoje as një shtëpi prej bartë dhe prej guri, do të mare, do t'a pastroje atë vendin kresi, sikur se qëtë do të thot gjam në të aspekt, do të thot do të bëhet e tëra e
pastër e kështu të thot muslimant pas kësaj periude do të jetoj në rati dhe begati unë e ceka, pas kësaj periude vjen begatia e madhe, vjen rahatia e madhe, vjen paqja, vjen marrveshja muslimanve, pa luft, pa probleme, pa armiqsi, pa keqdashje, derisa e përshkruan pejgamberi Allah që atëre toka ka për mi thonë do të jepet urdhë tokës, jepi bim, do thot që dalin bim dhe ta kthej e bereqetin e saj, dhe se do t'i mjaftoje, do thot një grupit, një gjematit për njëzve, do t'i mjaftoje një sheg, një kokër sheg, kurse lëvorja e shegës do qëtë ata që t'ju bëjnë atyre hije. Allah Zuxhjet do t'ju jape bereqet në qumsht, derisa kulloshta e devës do t'i mjaftoje një grupit për njëzve, kurse kulloshta e lopës do t'i mjaftoje një kabilës, prej njëzve, kurse kulloshta e delës do t'i mjaftoj një familjes, duke qenë ashtu, Allah do t'a dërgoj një erë freskuese, e cila do t'i prejke, do t'thot poshtë qetullave të muslimanëve dhe besimtarve, dhe Allah do t'a marë gjdo shpirt të muslimani dhe gjdo shpirt të besimtari, gjithë do t'vdesin, a dite do t'mbeten ata që janë më të likt, të cilët dalin dhe bëjnë marrëdhënie me gratë e tyre haptazi, sikur se gomari, dhe kështu do të ndodhe dhe mbi ta, do të ndodhe dita e kiametit. Kjo ishte shkurtimisht për sa i përket je gjuxhve edhe me gjuxhve. Kalojmë do thotë tash te shenja tjetër, shenja e rradhës, e cila është e katërta, e pestë dhe e gjashta, janë do thotë tri shafiqe që i ka cek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tri shafiqet ose tri rëshiqet e dheut janë tri shenja alamete që aludojnë në ardhjen e ditës së kiametit nga shenjat e mëdha. Pejgamberi Allahut njëjtin hadith që e cek edhe më hershëm e ka përmendë, do thotë që do ndodhin tri rëshiqje të tokës, një në lingje, një në perëndim dhe një e cila do qëtë në gadishullin arabik. Qëllimi i rëshiqjes së tokës është hapja e tokës edhe gëlltitja e tokës çdo gjë e cila gjendet mbi ta. Ne kemi pa një rast të tillë që Allahu Xhelal ka cek te rasti i Karunit, do thotë që Allahu Xhelal e ka fundos Karunin dhe pasurinë e gjithë që i ka pas ato. E kjo na bën me di qartë se rrëshqitjet nuk do të qenë vetëm se në fund, ato mund që ndodhin edhe më herët. Prandaj pejgamberi Allahu Azza wa Jalla ka thonë fi ummeti khasfun, tek ummetim do të ketë rrëshqitje, wa maskhun do të ketë transformim pamjeve. Pamjes jashtme do thotë njerëzit do shndërrohen prej njerëzve në derra edhe në majmuna. Dhe thotë wa kadfun, dhe po ashtu do t'i gjuajë Allahu me gur siç i ka gjujt popullin e Lutit. E pse këto vin shkaku i gjunave dhe shkaku i mëkateve që njerëzit do t'i bëjnë. E prandaj thot pejgamberi Allahu thot në fund, në ahiro zaman, thot do të ketë edhe rrëshqitje, shafiqje, edhe do të ketë transformim të pamjeve dhe do të ketë ndryshim të pamjeve, edhe do thot do të ketë hedhje me gur. Allahu thot që do t'i ndëshkojë vend shiut me ra gur. Thot kur do të paraqitet muzika, instrumentet, kur do të paraqiten këngëtarët dhe do të lejohet alkooli. Do thot sa më shumë që paraqiten mëkate dhe gjunat, aq më shumë do të shtohen ndëshkimet e Allahut. E një nga ato ndëshkime është edhe çështja e shafiqeve. Ne kemi edhe një argument për sunetit që pejgamberi Allahut për shafiqen e ka cek për njerin i cili ka dalë në pamjen e tij të bukur, edhe nga menjëmasia e tij Allahu Xhelal ka shafit. Ne jemi dëshmitarë sot gjithë që kemi shpesh raste që i shohmi shafiqet nëpër televizion, do të ndodhin edhe sot. E ato shafiqe normalisht janë të vogla në krahasim me këto shafiqet që do të jenë të mëdha. E këto shafiqet që do të jenë të mëdha janë shafiqet që do thot njerëzit do ta kuptojnë gjithë që ka ndodhur ato. Gjitha shafiqet që ndodhin janë vende ndryshme, janë do thot të llojit ndryshëm, mund që janë të mëdha, të vogla, mund që janë do thot për shkaqe të ndryshme, mirë po këto tri që do të jenë të mëdha janë aq shumë të mëdha që dallojnë karshi qerave që kanë ndodhur brenda kohëve dhe gjithë njerëzit do të kuptojnë që kanë ndodhur. E para në lingje, e dyta në perëndim dhe e treta do qëtë në gadishullin arabik. E ndonjëri mi thot, po nëse ndodh ajo dhe i gëlltit njerëzit dhe i gëlltit çdo gjë, nëse në mesin e tyre ka besimtar, si është gjendja e tyre? Për këtë do thot njeriu duhet që të ketë frikë që të rrije me gjunaqar dhe me mëkatar dhe në vende ku ka gjunoj, sepse ka mundësi që Allah ta shojë ndëshkimin e tij. E në atë moment nëse ndodh ndëshkimi i Allahut, atëherë si do të jetë gjendja jote? E pyetën pejgamberin e Allahut, thënë ja Rasulullah, si është gjendja tyre, shembull ka udhëtar, ka tregtar, ka njerëz që se kanë pas njerëz që dalin me ta. Thot pejgamberi Allahut, secili do të ringjallet me sipas niyetit vet. Allahu të merr. Mirë po ditën e kiametit do të ringjallet sipas niyetit tan. E nëse niyeti ka qenë që të qeshë ata, do të ringjallesh ashtu. Nëse niyeti jot ka qenë thjesht që ke kalu ose ke qenë rastisht aty, atëherë do thot ashtu do të ringjallesh. Ai përfshin të mirë po. Se kur e kanë pyet pejgamberin Allahut, a do të shafitet toka dhe ka njerëzit mirë, tha po, nëse shtohet
e keqe. Nëse shtohet e keqa, atëherë me lejen e Allahut do të ndodhë edhe kjo. Dhe shenja e fundit për sot është shenja e tymit, shenja e duhanit, një shenjë tjetër e cila është do të thotë shenja e 7 përsa i përket nga shenjave ditës së Kiametit të mëdha. Nga shenjat e mëdha ditës së Kiametit është që do të paraqitet një tym i cili do ta përfshijë krejt tokën. Allahu xhel për këtë argument, Allahu xhel thotë: "Fartaqib yawma tati as-sama'u bi duhanin mubin." Thotë andaj ti prit atë ditë ku qielli do të lishojë tym të qartë. Yakshan nase hadha adabun elim. Thot tymi do t'i mbuloj njerëzit, kjo është një dënim i vëmshëm. Rabbana kshif anna al adab inna mu'minun. Kam për me thonë o Zot, largoj prej neve ndëshkimin sepse ne tash po besojmë. E Allah thot enna lehum edhikra, thot e si mund të përfitojnë ata nga këshilla kur ata ne ju kemi dërguar atyre pejgamber. Po ata kanë refuzuar urdhën e pejgamberëve të Allahut. E do thotë që atë ditë më fjalë nuk do t'ju bëj atyre dobi. Argument tjetër është do thot hadithin që e cek amarat, hadithi njohur për 10 shenjat që i ka paraqit për mëshen. Një ndër to, ka thonë pejgamberi Allahut që do qëtë duhani apo tymi. Argument qëtër është, pejgamberi Allahut thot nxitoni t'i veproni 6, para se t'vije do thot, para se ndodhe Kiameti, ose para se t'vije do thot vdekja, thot pejgamberi Allahut, lindja e perëndimi, do thot, nga, lindja e dillit nga perëndimi, duhani, dexhalli, ose dalja e kafshës, ose vdekja, ose do thot ndodhja e Kiametit. Do thot pejgamberi Allahut në nxit që të bëjmë vepa të mira sa më shpejt para se të ndodhin këto gjashtë që i ka cek pejgamberi Allahut. Ibn Mesudi ta cek edhe kët. Ibn Mesudi ka një mendim tjetër për sa i përket duhanit, tymit. E merr argument kët ajet që e ceka do thot marr. Do thot Ibn Mesudi që tymi ka dal. Ash paraqit dhe tymi do thot ky tymi i cili është qet, i cili është cek në kët ajet për qëllim e ka tymin i cili ka dal marr. Ka dal një lloj tymi në kohën e pejgamberit Allahut kur pejgamberi Allahut ku nuk e pranuan thirrjen e tij Qureshit. Pejgamberi Allahu ta zogjel bëri luqe tek Allahu dhe tha o Zot ndëshkoj ata sikurse i ndëshkove ata tek Jusufi alayhiselam me 7 vjet thatësi. E Allahu zogjel do t'ju dërgoje kurëshve thatësi të mëdha, uri të mëdha derisa do t'i hojnë çoftinat edhe do t'i hojnë lëkurat. E atëre kurëshit do thot do të shohin me sytë atyre një tym i cili është mes qilleve, mes qillit edhe mes tokës. Kjo thonë dietart, si Ibn Mesudi thotë që ky tym ka dal. Mirë po thonë djetarë, thonë që këtë tim ka qenë syt e kurejshve. Do thotë atë shumë ju ka sinë nga uria që ata kanë po tym, mes qilit edhe mes tokës. Atë shumë do thotë kanë qenë turitur, edhe kanë qenë do thonë gjendjet vështirë. E thonë që tymi cilë është paracit këtë ajet do të dale me lena lot ditën e Kiametit dhe kjo është një shenjë. E thotë, Abdullah ibn Mesudi, thotë që 5 më kanë kalu. E para thotë është ndëshkimi, e dyta thotë është mungja e romakve, e treta është humbja e idhujtarve në Bedër, e katërt është çarja e hënës dhe e pesta thotë shtymi. Sipas Abdullah ibn Mesudit kjo çështje është përfunduar. Mirë po realisht dietarë tjerë, komentuesit e njohur të Kuranit, edhe në mesin e sahabëve, tabiinëve dhe ulemave të çertë selefit thonë, do thotë që do të pritet e një ndodhi që i ka ndodhur Abdullah ibn Abbasit, thotë Abdullah ibn Ebi Muleka thotë që shkoi te Abdullah ibn Abbasin sabat dhe i tha, Abdullah ibn Abbasi tha nuk kanë fletë ta notën. I tha pse? Tha se u mlemrun që e kanë pa një yll, e kanë pa yll, u shfaq një yll me bisht. Tha u fejgova, tha që do të jetë duhani, vetëm se është afru edhe prandaj nuk fleta ta notën. E do thotë që Abdullah ibn Abbasi e ka pas frikë do thotë që do dalë. Kjo aludon do thotë që duhani do të pritet për me dalë. E me një vend tjetër, Abdullah ibn Mesudi thotë që ato janë dy tyma, një transmetim tjetër. Tymi i parë thotë ka dalë. Tymi i parë thotë është do thotë atëherë në periudhën e pejgamberisës, kurse tymi i dytë do dalë me lena Allahut. E tymi i dytë kur do dalë, atëherë do ta përfshijë krejt tokën. Do t'i prekë edhe musliman, edhe jo musliman. E kur i prek musliman, ata tek musliman do të ndikojë sikurse kur t'i kapë flama. Kurse te jo musliman do t'i frynje. E kur do t'i frynje, pastaj do dalë nga çdo vend që dëgjojnë ata. Do dalë do thot nga veshët e tyre, nga organet që dëgjojnë ata. E do thot do të frynë atë shumë, pastaj do thot do dalë prej tyre. E kështu do thot do të jetë ndëshkimi i tyre. Ky tym do të jetë do thot në fund. Në fund do thot para se ndodhe Kiameti, prej ku do dalë dietar thonë që ai do dalë do thot prej lindjes dhe se thonë disa që do të qëndrojë 40 ditë, mirë po, Allah e di do thot se sa do të qëndrojë. Ajo që dihet është që tym do dalë, do ta përfshijë krejt tokën, do ta mbulojë tokën dhe do t'i prekë edhe besimtarët, edhe jo besimtarët. Dhe kjo është shenjë e cila aludon që Allahu xhel është do thot fuqi plot dhe se Allahu ka mundësi që të bëjë çdo gjë. Dhe në ashtu do të aludon që shenjë për shenjë të mëdha, dhe se ata që kanë mundësi që të pendojnë para se të lindë dielli nga perëndimi,
që ta bëjnë atë. Elus Allahun që Allahu të na ruan nga ndëshimet e tij dhe elus Allahun që të na udhëzon rrugën e drejtë dhe të na ruan nga rruga e gjunaçarëve dhe mëkatarëve. E me lenin Allahut vazhdojmë për tri shenjat e tjera ligjëratën e arshëm me lenin Allahut. Wa qul qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.